Duket mjë shtek me disa personajet vendosur aty këtu, një ur, një pesaj i qartë, një lumi dhe luginë, më sakte dhe të maleve dhe qelit për tej. Duket që është një tabloj vjetër, me sa kuptoj nga koha, koha kalon shenjat e saj, duke marë parasysh i për këtë viteve 60. Si të vjen kjo tabloj, Genci? Tani, e para, ajo që më intrigon më tepër, është fakti që kemi të bëjmë një tabloj cila është krijuar mbi kartonçin, duke na nxjerr atë, duke na dhënë një nostalgji. Është transmetues nostalgjie dhe ajo ka elementin e saj magjepsës brenda, edhe materiale që është piktuar. Pastaj kur kalojmë në aspektin kompozicional dhe koloristik, mund ta shohim që është një artist i cili di të ndaj balancat koloristike më së miri. I mban me të ngrohta dhe të ftohta. Po ta shohim kemi blut dhe jeshilët janë deri diku të ftohta dhe mpas kemi okrat dhe disa të kuqërrente të vendosura sidomos tek personazhet, që bëjnë të balancim midis të ngrohta dhe të ftohtave. Dhe çfarë bën? Dhe në aspektin kompozicional ai duket që kjo është një vepër e bërë me një seancë, me një frym, ai është argëtuar duke e bërë këtë peizazh. Kam përshtymin që e ka vizatuar, ka qenë sepse ai ka bërë disa vizatime në natyrë në plein air dhe ato mpas i ka interpretuar në studio dhe duket që e ka interpretuar mpas dhe duke parë gjithë elementet e urës, mënyrën se si e ka vendosur bashkë me makinën, me furgonin. Mënyra se si është pikturuar duket që është një vepër e cila është mbajtur me një frym, ai është siç e thash përpara, është argëtuar dhe është një artist i cili e njeh shumë mirë kompozimin. Po ta shohësh dhe emrin kur e ka vendosur atë që ai firma e tij ai e shkruan me shumë dashuri, do doja që kamera shkon aty, pasi është një element jo thjesht identiteti i artistit, por edhe aspekt kompozicional. Ai e mendon dhe si pjesë të kompozimit dhe pasaj pjesën tjetër po ta shohësh mënyra e trajtimit koloristik, sidomos trajtimit teknik të veprës është mbajtur me një lloj thjeshtësie, por njëkohësisht dhe freskie. Po ta shohësh një vepër shumë e freskët, transmeton dritë dhe po të shohësh është një dritë shumë e fortë, një dritë e cila një farë mënyrë të jep dhe një lloj optimizmi, të jep dhe një lloj marrëdhënie direkte me natyrën, të cilën duket që autori e ka hulumtuar për një kohë gjatë, sidomos gjatë viteve 60, ai më tepër u mor me peizazhin dhe madje edhe kompozimet e tij kanë lidhje për herë me peizazhin më pas viteve 60. Mos harojmë që është një portretist jashtëzakonisht i mirë. Tu doja të ndalesh, Agenci.